Jo, pjesë. Edhe shpret në poshtë. I va në fundë. Përdori në parazitare, po e di pra. Fjesht shof një kontradikcion mi disë. Tezave shumë të majtë ose të ekstremit majtë dhe antikapital dhe etyre tjerë dhe ides që ka shpallu që do të ndërtoj një partit qëndrës. Në fakt, rajoni ju në dhe Evropa, po botan përgjësi, sot është një krizë të madhe politike. Në këtë pikë pamje, edhe një lëvizje politike në Shqipëri, është shumë e mirë pritur një lëvizje re. A do tjetë kjë blushi, këtë ne nuk e dim dhe është blushi e që duhet të apërcaktoj. Blushi nuk do tjetë besoj unë një njeri ku do ndaj distriktet, principatat, ta themi me adhjune e vjetër, për të rëmbyrë votat e për ti, si që ndodhë një këto 25 vjetë në Shqipëri, por do tjetë besoj një, nëse aji nuk është një parti që do të përpiqet të marë votat e...